Mirë se u gjejmë të nderuar dëgjues, ku do të na dëgjoni këto çaste pranë valeve të radios Kosova e Lirë. Ndër ngjarjet më të rëndësishme të datës 4 qershor për rubrikën ditore kalendari enciklopedik veçuam. Me 4 qershor të vitit 1901 u lind Mulla Idris Gjilani, advetar, veprimtar i çështjes kombëtare. U lind në Gjilan. Mësimet e para i mori në vendlindje. Më pas ndoqi shkollën fetare në Turqi, që në moshë të re u ndesh me vështërsitë e jetës. Babain ja kishin vrar, por ai nuk u zbraps në luftën e shenjtë për çështjen kombëtare. Ka qenë intelektual i kohës dhe figurë shumë dimensionale. Deviza e tij ishte: "S'ka fe pa dhe". Pas viteve 30 ishte në përbërje të Komitetit të Kosovës për Ana Moravën. Zotronte gjuhët orientale gjë që mundësoj të njëhet me arritjet shkencore të kohës në fushën e fizikës, kimis, mjekësis, astronomis e në lëmit të tjera. Botoj punimet fetare lindja pejgamberit dhe vëllazëria islame, të cilat përshkoheshin nga mesazhi i paqës, vëllazërimit, bashkimit kombëtar. U zonë në përbërjen antareve të ulëmasë me gjilisit të shkupit, ku punoj deri në vitin 1921, Unë johë e bashkunoj me atletar të shquar si Ferit Draga, në Shkup e në viset të tjera shqiptare. Veprimtaria e ti politike dhe arsimore mbështetej pa rezerva nga Komiteti për Qlirimin Kombëtar të Kosovës. A ishtë të dheqës i ushtrisë vullnetare shqiptare të Kosovës lindore, njeri i penës dhe i pushkës, i fes dhe i kombit, një përfaqësues i shquar i mbrojtjes kombëtare në vitet 1921-28. U likuiduan nga UDBA-ja Jugoslave në vitin 1928. Me 4 qershor të vitit 1733 vdiq François Couperin, kompozitor, organist i mirënjohur francez. U lind më 10 nëntor të vitit 1668 në Paris, dhe ishte nxënës i teatrit Charles në organo, si dhe antar i një dinastie të tërë muzikantësh të shquar. Me krimtarinë e Couperinit në Francë pati një lulëzim arti i Clavincembalos. Ishte autor motetësh, sonatash dhe autor i traktatit didaktik Arti lojës. Dinastia e Couperineve vazhdoi në Francë deri në fillim të shekullit 19. Dëgjuat disa nga ngjarjet më të rëndësishme të datës 4 qershor përgatitur për rubrikën ditore kalendari enciklopedik në valet e radios Kosova e Lirë.